Gjergj Fishta ka qenë frat franciscan, arsimtar, shkrimtar, përkthyes dhe po ashtu kryetari Komisionit për hartimin e alfabetit në Kongresin e Manastirit, antar i delegacionit të qeverisë përmeti në konferencën e Versajës, zëvëndës kryetar i legislativit shqiptar me 1921, si dhe përfaqësues diplomatik i shtetit shqiptar ndër disa konferenca balkanike gjatë viteve 30. Për një gjysë më shekull, ishte figura mbizotruese e letërsisë shqipe, madje sa ishte gjallë, u kurorzua poet kombëtar. Për kontributet e tij, u nderua me urdhra nderimi dhe dekorata nga autoritetet osmane, austro-hungarezët, grekët, kleri katolik dhe italianët. Gjatë një interviste për gazetat britanike në vitin 1934, një gazetar anglez i drejton atë Gjergj Fishtës këtë pyetje ironike dhe fyese njëkohësisht. Kam dëgjuar se shqiptarët tuaj janë shumë hajdut, si e komentoni ju këtë? Ashtu na ka dal nami, ore zotri, përgjigjet Fishta. Un kam parë se si vidhet një bank në Londër në mes të ditës, dhe askush në Shqipëri nuk mendon se të gjithë anglezët janë hajdut. Shqiptari, edhe nëse vjedh, këtë e bën nga halli i madh, ku munde të marrë ndonjë dele, derë apo edhe pushk. Ndërkohë, gazetari anglez artikulon pyetjen e radhës, e cila do të ishte edhe pyetja e tij e fundit, pasi përgjigja që ai merr, shoqëruar me shikimin kërcënues të Fishtës, e detyron të tërhiqet. Sikur shqiptarët të kishin mbetur të krishterë, atëherë edhe bashkimi juaj kombëtar do të ishte bërë i mundur shumë më shpejt. Pra ndërimi i besimit është një pjesë tjetër e dobët e karakterit të shqiptarit, vijoj pyetjen ai. Unë vërtet nuk po të marrë vesh, more zotëri, vijon atë Gjergj Fishta, po si guxon dhe mundet të flasë për mangësi karakterit të shqiptarëve një anglez. E gjithë bota e di se ju anglezët, për një byth gruaje, janë dëruat besimin fetar një perandorie të tërë, përfundon Fishta përgjigjen në pyetjen e gazetarit Zhurmagji. Për ata që kanë studiuar historinë angleze, mbreti Henry VIII i dinastisë Tudor, përveç se ishte një sovran shumë i fuqishëm, njihej gjithashtu edhe për aventurat e tij të shpeshta të dashurisë. Pos lidhjeve jashtë martesore, a ju martua plot 6 herë. Pikërisht për të mundësuar këto martesa të ndaluara nga Roma, a i e formoi kishën angleze të pavarur nga Vatikani. Atë Gjergj Fishta ishte një nga vazhduesit autentik dhe të drejt për drejt të rilindjes kombëtare, shprehës i idealeve atdhetare dhe demokratike në kushtet e krijuara në shekullin e 20. Vdiq me 30 vjetor të vitit 1920 në spitalin e Shkodrës.